Situata krijuar nga zjarret në Lezhë nuk është menaxhuar siç duhet nga strukturat shtetërore. Shtetësimi është ngritur nga kryetari i dhomës së tregtisë dhe industrisë Pash Palokaj, i cili duke ju referuar zjarreve të vazhdueshme në malin e Shëngjinit, i ka akuzuar autoritetet për neglizhencë dhe mosveprim në shurën e flakeve, të cilat kanë sjellë mjaft pasoja. Pyje 50 vjeçare të mbjellura që ato nuk mund arrishti zëvendësosh për një brez. Po ta lash për çfarë për një helikopter që ka dhe ujtë ashtë pra dhe lopë e pra dhe ose nga pasu një lërka ka dhe marrë një talime për të dhe dhe të e malje të e dhe ako ma e më kërë dhe shkurë dhe të e pa i me që një shqicimi jo në si që të talë pa dhe si biznesmen sa të e me mira prona privat po të një kur i digjit prona privat e një tjetë dhe s'ka si pas. Në rajonin e Lezhës janë regjistruar disa vatra zjarri gjatë kësaj vere dhe dëmet më të shumta kanë qenë në sipërfaqet pyjore, ndërsa shurja flakeve u bë vetëm nga rreshtje të shiut.